Stelle Bingo. Filloj me 1.000.000 e 50.000. Stelle Bingo. Dike 1.400.000. Për sëri 1.000.000. 1.000.000 e Durrës. 1.000.000 e Elbasan. Nga Rota e Fatit. Sot 4.460.000. Stelle Bingo. Bi 7.390.000. Bingo! 15.598.500. Për javën e ardhshme, Telebingo premton që në Zarfe do jetë edhe makina dhe rroga Telebingo, 500.000 çdo muaj për 2 vite.